Aplikimi i TVSH-së 10% për inputet bujqësore prej 1 janarit të këtij viti ka shtrenjtuar plehrat kimike edhe më shumë. Kjo taksë ka rënduar mbi fermerët. Në fshatrat e Matit, banorët thonë se nuk i përballojnë dot çmimet. Nuk kena mundësi fare sot ni 35.000 lekë të limit tokës, 110.000 lekë ku ndali i blehnit. Për këtë vite, në kimi i fare mi mundësi, nuk muri punojnë për shkaku arsye se çmimet që ngrejt, duke lurit, me 20.000 lekë punëtor në punim në dëlimin e tokës, e në plenit e ngret. Ndërkohë që nuk ndaret edhe shtrenjtimi i karburantit. A e qeveria do të bojnë masa të ulin naftën, benzinën, plehrin, kimik, për bujqësorin. Nuk shtu i kimi falimendu si fshat, e në si popullësi. Për pasoj, tokat po mbeten djerë. Fermerët thonë se nuk i kanë rritur çmimet e prodhimeve të tyre duke bërë të kundërtën me atë që ndodh në tregun e karburanteve apo plehrave kimike.